Ka përfunduar seanca ndajish deputetit e Partisë Demokratike të Kosovës Azem Syla. Gjatë kësaj seance, dëshmitari i dytë i mbrojtur është marrë në pyetje nga avokati mbrojtës i zotit Syla Tom Gashi, i cili ka thënë se dëshmitari ka mohuar të jetë kërcënuar nga ish deputeti Syla. Ndërkohë, ai ka paralajmëruar se nesër do të paraqesë kërkesën për lirimin e Azem Syles nga paraburgimi. Avokati ish deputetit të PDK-s Azem Syles Tom Gashi i quajti lëvizje pozitive e curit në seancën e sotme ndaj Azem Syles për rastin Toka. Tha se dëshmitari 2 e mohoj se ka qeni kërcënuar nga Azem Syla. Ai ka mohuar të gjitha ato që kënë se ka qenë i kërcënuar, apo kënë se ka qenë i friksuar, apo kënë se ka qenë tentativ për të ndikuar në deklaratat e ti, me dy shtator të këti viti. Ka deklaruar se nuk ka qenë i friksuar, askush nuk ka tentuar eventualisht që të ndikoj në ndryshimin eventual të deklaratave të ti, dhe se kontakti me te ka qenë me një fqin të ti të cilin e një me vitet të tana. Si pas avokatit Gashi, nuk ka më arsye që Azem Syla të mbetet në paraburgim. Nesër do të paraqesim kërkesë tek gjyqtarja e njëjtë që ta liroj nga paraburgimi zotin Azem Syla, sepse nuk është e nevojshme që të presim vendimin e gjykatës supreme të Kosovës, pasi që edhe ky panel i përbër nga dy gjyqtarë të ulësit dhe një vendor ka mënyrë juridike, është e lejshme që të vendosë lidhur me ndërprerjen e paraburgimit për zotin Azem Syla. Kjo seancë është zhvilluar me kërkesën e prokurorisë, cila ka vlerësuar se Azem Syla ka tentuar të ndikoj tek dëshmitari i dytë i mbrojtur. Azem Syla ishte arrestuar në prill të këtij viti, prokuroria pretendon se Syla bashkë me disa persona të tjerë ka tjetërsuar prona në mënyrë të paligjshme.